Në vitin që po lan pas aq u shkodër ka marr masë administrative për 20 subjekte ndërsa ka paralajmëruar 350 subjekte të tjera për plotësinë me kushteve higjino-sanitare. Një gjë e tillë u bë ditur nga drejtori i shkodër Gjek Sokoli. Ai ka një apel ndaj subjekteve që të plotësojnë kushtet, si dhe marketet të mos tentojnë të falsifikojnë etiketat apo të përdorin madhe skaduar. Rëndësia veçantë sa i përket inspektimit për inspektorët e AKU-s që aku shkodër është vazhdimësia me cilësinë e ushqimit përpërsisht edhe herë, cilësia e ushqimit këtu ka të bëjë kryesisht tek skadenca e ushqimeve që ne kemi konstatuar. Për këtë vit janë marrë masa administrative 22 masa dhe 350 paralajmërime. Këto kanë ardhur në vijim të inspektimit që kanë bërë inspektorët e terrenit, të cilët ju bëjthire gjithë subjekteve. Të janë njësë nga biznesi i mesëm, i vogël dhe i malë, gjithmonë në lidhje me tregtin ushqimore, që mos të kene në qenër vëmenjes dhe mos të gabojnë asnjëri nga këto subjekte që të përdorin ushqimet skaduara. Për këtë i bëjthire dhe qytetarëve të qytetit Shkodrës, të qarku Shkodrës, të jenë parë nesh në lidhje me këtë problem shqetësus. Problemi pra metet këtë inspektimi si nga piku, që është pika kalimi kufitar, e deri në konsumimin e ushqimit nga konsumatori venas. U garantoj qytetarëve të qytetit tonë se në fund vit të jemi në terren gjithë bashku që të organizojmë kontrollet vazhdueshme në lidhje me cilësinë e ushqimit, si në bilmetore, në ushqimore, në dyqanet e mishit, në thertore dhe në të gjitha subjekte tjera që ka qërë kujurën. Sokoli garantoj sa kjo u shkodur do tjetë në shërbim të qytetarëve në prag të festave të fund vitit.